Kryetari Lëvizje Socialiste për Integrim Ilir Meta shpreh bindjen se koalicioni PS-LSI-PDU e ka të sigurt fitore në zgjedhjet e 18 qershorit. Në fjalën e mbajtur në Komitetin Drejtues të LSI-s ku diskutua mbi krizën politike në vend, Meta theksoi se klasa politike duhet punoj për të krijuar një klim mirëbesimi dhe jo konfliktualiteti. Koalicioni PS-LSI, i cili fitoi për para 4 vitesh, nu kushte shumë të vështira, besoj që sot e ka koma më të thjesht për të fituar dhe për të rikonfirmuar. Nuk duhet parë si çështje force, se kush është më i fort dhe kush e tërheq litarin më fort të situatë. Kjo duhet parë si çështje tolerance dhe largpamësie, sepse kemi e çështjen e presidentit. Duke shprehur keqardhjen që ende asgjë nuk ka lëvizur në drejtim të dialogut dhe zgjidhjes, Meta foli sërish për qeverinë e besimit dhe theksoi se është përgjegjësi e kryeministrit të ofrojë garanci për opozitën për zgjedhjet e 18 qershorit. Unë nuk them që Edi Rama t'i apdoreti nga kryeministri. Po them qeveri besimi është që këtu nuk ekziston një besim real i përgjithshëm te zgjedhjet e lira ndesh. Ne formalisht mund ta themi këtë gjë. Kryeministri i Shqipërisë ka detyrim kushtetues të garantoj dhe të ofroj besim, nuk duhet vetëm të ftoj formalisht për dialog, por duhet jetë edhe i përmbajtur në mënyrë që të mos japi shkak palës tjetër. Aleati i qeverisës përcolli edhe një mesazh për klasën politike shqiptare, e cila sipas tij duhet të heqë dorë nga gara kush është më pro-europian apo pro-amerikan, apo e kundërta, dhe ftoi aktorët kryesor të hynë në një tjetër garë. Ne duhet hynë në garë kush është më shqiptar. Edhe sot më shqiptar është ai që është më tolerant. Dhe ai që është më tolerant është edhe më i fortë.